Nuk është filmi Luizit, është filmi ku bën pjesë Luizit, se ati është filmi top që nuk e di ai mbi të gjitha, po nuk e di ai keni parë filmin, po ndoshta Luizi ishte aktori ndoshta më i keq aty krahasuar me të gjithë kastin. Kështu që nuk bes. Po ç'a ke bër tani, ç'a ke bër vetes? Më i keq. Si më rrot. Po ndjet filmin që kam parë në ëndër unë. Ndoshta si ai është filmi që kam parë në ëndër. Dhe nuk mendoj që mund t'i japim këtë titull. Se emri i Luizit, i Oltës, i Sara Hoxhës janë emra marketingut, po nuk jemi tregomi pa drejt krahasuar me aktor tjerë të kastit aty që ndoshta meritojnë më shumë vëmendje se çkan marr aktualisht në media dhe për t'ju përgjigjur pyetjes, po ishin prezent në premierën se personalisht i pash edhe u habita se si dolin lajmet që nuk kishin, ndërkohë që më kaluan këtu. Do të thon ti ke parë, ke parë mirë. Nuk po kam qenë nesër, kam qenë nesër. Tani nuk je në përëndrat e tua. Jo, jo, u zgjova pra kaq ishte. Po ata në tapet të kuq shkelën ata në tapet kuq. Nuk e di se ishte një pak a shumë një lëmsh aty në tapetin e kuq se ca kalonin tapet kuq, ca kalonin nga brapa. Nuk e merrte vesh kush, por brenda un personalisht i parë që hyn. Kështu që da, ato nuk kanë postuar dhe është e kuptueshme pse nuk kanë postuar, se as protagonistët e filmit nuk kanë dashurisë, nuk kanë postuar asgjë për filmin që bëri Eduard Grisha, kështu që janë punë qoka.